strategjia? Po, ne kemi kërku që të sjellë strategjia e mbrojtjes dhe jemi duke e pritur që të sjellë në kuvendin e Kosovës një strategji për mbrojtje. Kemi kërkuar edhe më herë, po e kërkojmë edhe tash. Nuk po e kuptojmë se qeveria po e zhvarrit një proces të tillë dhe pse nuk po e sjell me kohë, sepse ajo kërkuqësh për fillimet e luftës në Ukrainë, ne kemi kërkuar që të vjen strategjia e mbrojtjes ta sjell qeveria dhe ende ka kaluar muaj dhe ne ende nuk e kemi një strategji, nuk e kuptoj hezitimin dhe vonesën e kësaj strategjie, sepse o dosh punohet noshta me një dinamizëm të madh në mënyrë që të sillet në kuvend, të debatohet edhe të miratohet nga kuvendi i Kosovës një strategji e tillë, sepse është tepër e rëndësishme që Kosova ta ketë një strategji të tillë. Megjithatë, a është ndoshta më tepër e nevojshme pikërisht në një periudhë të tillë kur lufta Ukrainë-Rusi vazhdon ende, më pastaj edhe sulmet e ditëve të fundit ndaj policisë së Kosovës në veri të vendit kanë qenë më të shpeshta? Atë një situata normale, shteti i Kosovës duhet ta ketë strategjinë e mbrojtjes, duhet ta ketë një strategji të mbrojtjes, pavarësisht ndoshta rrethana që u krijuan me luftën Rusi dhe Ukrainë, ndoshta o dosht me e shtyp më përpara edhe me shpituar një proces të tillë më pas, ndoshta sulmet edhe në veri të Kosovës duhet të respektohet, duhet të nalet krimet e korrupsioni, krimi organizuar që po ndodh në kufirin mes Serbisë dhe Kosovës dhe të respektohen ligjet e Kosovës, sepse nuk duhet, domethënë, po kryet një krim dhe korrupsioni, krimi organizuar dhe një korrupsion në një kufi me shtetin fqinj që e kemi Serbinë dhe duhet të aktivizohen mekanizmat tonë që dhe duhet me lyp për kraje edhe për mekanizma ndërkombëtar për ndarjen e krimit dhe korrupsionit që po ndodh në kufi mes Kosovës dhe Serbisë. Më të jemi tek luftimi